Ka një komision që i përzgjedh edhe normalisht e shqyqen kualitetin, rëndësin, tematike, eksperiencen edhe mesajin edhe gjithë atë që e sjell para kinemas, para shikuesit një film i caktuar. Do të thotë edhe e dim që filmi Zana, shumë prej neve e kemi pasur rastin ta shohim. Do të thotë përveç që kinematografikisht është në nivel evropian dhe botëror, tema që trajton edhe mënyra se si e trajton edhe nuancat me cilat trajtohet jo vetëm tema e luftës, po shumë elemente që janë shumë interesant për publikun evropian dhe publikun botëror, për mentalitetin edhe për shumë elemente tjera. Dhe të krejt këto kam bërë që Zana, në këtë rast, regjisorja Antonieta Castrati të zgjedhet nga European Film Promotion edhe nga Sydney Film Festival që tjetë njëra ndër 10 përfaqësuesit e Evropës në këtë program të rëndësishëm në festivalin e Sydney. Dhe tëtë është qështje e shumë dimensioneve që e bëjnë një film të rëndësishëm në një kohë të caktuar. Përveç kualitetit kinematografik në këtë rast Zana do të thotë i plotëson gjitha këto aspekte edhe e plotëson edhe aspektin shumë të rëndësishëm që është që e tregon një historie të edhe specifike po edhe universale të njëjtën kohë të një përvoje të një gruaje në vitet e luftës edhe të pas luftës në Kosovë. Kështu që kjo mendoj që e ka bërë që e ka quar zonën në Sydney Film Festival edhe të jetë e përzgjedhura European Film Promotion Pra po flasim nga Evropa. në mënyrë të vazhdueshme, po flasim.